Shokë. Po, je tip që. Shokë se si kam pa kur shokët me synin. Je tip, po. Që jam vajze, po shof me synin. Jo, po, je tip, po, partneri im e di që unë kam shumë, domethënë, më shkoj mirë, shok, Me shok, njeriun, po. Shokun më të ngushtë e kam djalë. Po, me shok, po. Shkon, je Edhe tip. shoqet e ngushtë e kam në Itali. Edhe më shkon vlla muhabet, janë të besës, janë të fjalës, Edhe kam shkon shqip, po, dhe vlla, si për punë, si për Po, gjithçka, po. kanë qenë aty për mu. Edhe, po dalim edhe gjërat, më mirë mos me i thonë për para, mos me i folë, gjërat vërtetohen. Gjërat vërtetohen. Keme pa. Ne vërtet kemi thonë shumë fjalë të dy. Po ti je i vogli i shtëpisë, ti s'ke hëngër asnjëherë bukë vetëm. Unë kam thonë sot në radio. Për ty. Kam thonë që për te që më kam mësuar me vjedh cigare, thash Gjesti një të mirë e ka në shtëpi. Thash për te asaj që është do bëhet artist shumë i mirë, edhe Big Brother ja ka dhënë këtë mundësi, kam thënë për ty që Gjesti si do që ka qenë, jemi zënë si jemi zënë, nuk ka hëngër kur bukë vetëm, dhe një njeri që nuk ka bukë vetëm, është një njeri i mirë. Te kam thënë për ty. Po dhe pavarësisht, të thonë njëjtë, kom thonë, pavarësisht. Nga ato gjëra tona, Po, mo. që, pavarësisht, loja o loj. Halla, hall. Po, pa loja o loj, zemra. Po, mu kthy kështu njeri, unë të shoh njeri. Nuk të shoh, No, no. atë njeri. Unë e bi zemrën e kështu njeri. Pa çka gjërat e tjera, për shembull që unë s'kam qenë dakord ose s'jam dakord me sa gjëra Edhe që. ato, po njëjtë, edhe ti Për, mu, për njeri, edhe unë ty. ti se si njeri, Po. e unë ta kam thënë dhe kur s'kemi folë të dy bashkë. Po, Që ti si djalë, je majmun, je djalë i mirë. Po, dhone njëjtë Je thon majmun. ty. Po, ja ke loj, njëjtë thon ty, o vëlla. Njëjtë mirë. thon, edhe unë ndoj. E Loj o djali. loj. Ama kur kthesh te njeri, njeri je. Je djalë i Edhe mirë. je, a din, qysh me thonë, nuk i ki zemrën e prisht. Ti që kur e ke vu kokën te mami dhe them le të rri dhe pak, që e vnava atë. Oj, zoti mami, oj. Veç pak të rri dhe pak. A te nona, nona është nonë. Nonë s'bohet kërkush. Shumë të merë është.